I thatë disa gjona që sështë e vërtet, mas pari nuk ka platformë kombëtare tjetër për pas këtë që e kem na, që 3.000 vjetë një egzistujmë si popull që kem pasë institucione deri në akademi, fakultete, universitete, katedra, kështë më rrëmë. Kjo platformë bërra nga organizata e juaj, apo nuk është një platformë shtetërore? Kjo është organizatë, kjo është për këmbin, për shqiptarin, për shqiptarin, pambarësisht periudave historike deri sa të kemi pas platformë kombëtare. Unë i kom konsultuar edhe platformën e lidhjes Prizrenit. E kom konsultuar edhe të Gazmen Zajmit, edhe i kom konsultuar edhe të Recep Qosës. I kom konsultuar të gjitha platformat ekzistuese para se të hartojmë këtë. Dhe kjo është unike dhe është e vetmja një platformë kombëtare që trajton çështjen kombëtare në dimensionin general. Kështu që nuk ka tjetër platformë. E dyta, nuk është e vërtet që janë të diskriminuar bektashinjet në raport me të tjerët. Unë kam respekt për bektashinjet, sa i përket për caktimit kombëtar, janë më afër dhe më real se të gjithë të tjerët. Por megjithatë, këto janë fe abrahamike. Të gjithë kanë rënjën dhe fillesën në fe abrahamike. Dhe me gjithat, bektashin të kanë pruna me mija hektarë. Kanë pruna dhe kanë të ordhëna me miliona. Kurse, në Shqipëri? Në Shqipëri, në Kosovë dhe gjithat ndaj ku janë. Kurse organizata jo në Shqiptaria nuk e ka asë një euro, asë pej Kosovë, asë pej Shqipëri, pej Macedonia. Ju lutëm. Mos të më dërprim. Vetëm të dalojmë me gjë. Mos të më dërprim, të lutëm. Zotri Nura, një moment. Një moment, dhe Zotri Gashi. Të bëjmë një dalim. Ju keni një organizatë, jo qeveritare, të cilën e drejtoni, dhe për çka keni sjell të platformë, që e keni dërguar në institucionet qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Por në anën tjetër, nëse flasim për komunitetet fetare që ndodhin, duhet të bëjmë një dallim, një organizatë me një komunitet. Fe jona Shqiptaria, na i kem qitash për mi 12.000 të regjistruar me fe në Shqiptaria. Dhe besim në Shqiptaria. Dhe Shqiptaria, më dhe tri, nuk janë organizatë në tuaj. Dhe të dhurat të dhëmë, edhe unë kam fe në Shqiptaria. Po më arrit numërin dhe problemë shumë. Po më arrit numërin dhe po gëzëna. Po e arrit numri në nëra, po të zotë regashe. Po arrit numri. Për bajtë të afinit të regjojmë, të korme, do, ka më të mirë dhe to. Ti keni një të tërë që mështëm për parësi, edhe me të qitë. E, pse unë, pse mu mua më hua të drejta të ndihem me besim shqiptarin? Kushta më hajnë? Po që mas pare zotë nëra? Pse? Po edhe të tjerët, jesë ka shqiptari, po që unë jam? Jo, vetëm se unë temë, jemi njësojë, do ju jeni edhe s'ka tjerë. Jemi të gjithë shqiptarë, jemi të gjithë me shqiptari. Dhe përfej kam shqiptari. Po kjo përfej shqiptari. Po unë përfej kam shqiptari. A pas ka fej, dhe më thonë pas ka, nëse ka fej hebraike, pse të mos ketë fej shqiptare? Nëse ka fej hindu jenë indian, e indis, pse ata kanë të drejtë kënë fej, kërës unë s'kam të drejtë? Feja jam ka... Plutëm, mos, sa jam të full, veç ju mundeni më marr fjalën. Zotri Nura, vetëm një sekund. Veç ju mundeni më marr fjalën, lutem, mos ashtu, mos e lejoni. Po, ndër njëherë nuk ka nevojë për interakcion, sepse po merren me çndrimet tuaja. Feja abrahamike fillon me fen hebraike. Me fen me Abrahamin. Pastaj Mojzesi është ai që ka hartue Tora, Tevratin. Kur ata janë bo për nga mërë, i kanë kry shkollat fetare në universitetet tërna, të lutem. Na kemi pas besim në zëtë para tyne. Këto e vërtetën Kurani, këto e vërtetën Biblia, këto e vërtetën të gjitha librat fetarë dhe baza e besimeve abrahamike është pe Platonit dhe Aristotelit. Të lutem, andaj me ma më humu të drejten që unë e kanë pas finë pelas gjone, që është qujtë druide, që quhet sa druide në për Evropë, dhe që kam pas vend pelegrinojën e parë në botë që është dëduna, me më mohu mua të drejtë, s'ka të drejtë kërkosh, sepse unë e ndi dhe besoj në këtë pare. Unë besoj në 20 para këtyne. Në Kuran për mi 30 vena, 40 vena e shkruun, kër Hazreti Musa dhe Hazreti Muhammed i thrasin me besu popullin në 20, këta i thurën, këta që s'kan besu dhe ratër kanë qenë politisë, i thët ti për në thirë me besu në fenë,
e të lashtëve, popullit të lashtë, popullit të lashtë jem na, do me thonë, na ishim